Përshëndetje të gjithëve. Siç mund dallohet ose me aq sa mund dallohet, prap të kam disa gjëna. Prap jam të kumon me përgatitjet e festës të Amelias. Shumë gjëna i kam përfunduar dhe çdo gjë është në konkluzion tashmë. Këtu jam me përgatitjet fundit edhe me disa gjëra të fundit që deshta me ndo gjithashtu edhe me ju. Ku është fustani, janë konfetit, aksesorët e Amelias, gjithashtu disa gjëra këtu që pja të rëgoj tash. Dua të them që jam shumë e lumtur që po e bëjmë këtë fest, sincerisht, dhe zi po e pres, edhe dua që edhe në qoftë se kanali YouTube-it mundet mos me jetë, edhe në qoftë se mbet këtu ku është, po që kjo video të mbesin gjithmonë, këto video dhe video e festës, dua që të mbesin gjithmonë, sepse këto për mua janë kujtimet më të bukura të jetës, edhe që sinqerisht nuk më intereson as edhe gjërat, mjafton që këto kujtime të mbesin edhe pse jo Amelia një ditë kur të rritet, shpresoj që ti shohin. Vazhdojmë sepse janë shumë vonë, si gjithmonë unë bëj video gjithmonë vonë, edhe për këtë gjithmonë më shihni si ngjajnë të lodhën. Nuk është jam gjithmonë kështu e lodhën, thjesht e bëj video super shumë vonë, sepse dua që të jemi në qetësi, edhe nuk dua që gjatë ditës të mungojë edhe Amelias, sepse është shumë e vogël edhe nuk e di, njihem si kur nuk duhet të mungoj asë një sekund. Nuk e di që se edhe mama tjera e kanë këtë ndjenjë fajt, që se bojnë diqa për vetin, ju duket zikur po ju bojnë munges shumë ma e fmive. Por duhet them që sincerisht mundon ju mi kushtu sa më rëndësi vetit, mundon ju me ushqy gjenjen tuj mentale për ma tepër, sepse ajo ka më rëndësi se çdo lloj gjëje. Ajo na mban, kështu që mos harroni asnjëherë vetit, fëmijët i dojmë dhe japim jetën për ta, por duhet gjithashtu të mendojmë që edhe për vetin tonë, nuk jena vetëm mama, jena persona cilët kanë ardhur këtë jetë, për me shiju këtë jetë, edhe me jetu edhe na këtë jetë, edhe jo të jetojmë vetëm për tjerë. Shumë e sigurt që tana mama tjera mund të konfigurojnë këtë gjatë, që jam shumë e sigur që tana ka nevoj për me kalu kohë me për vetën e tyne, ka nevoj me kalu kohë nështë edhe me shëqnin e tyne, me njerëzit e tyne, pak ma në qëtësi edhe pak ma djeshëm. Okej, letë vazhdojmë sepse unë ala nuk e kam pasin që është fustani, cilin me zi e kam prit. Fustani është nga Baby Boo Handmade, e kam qenë në Tiranë. Më pëlqen shumë fakti që i kushtojnë shumë rëndësi paketimit, edhe të kesh shumë qef shumë të hape. Okej, unë i impostova kamerën që të duket të më njërë hapja. Më shtoj. A, është një dhurat. Kjo që e nga një dhurat. Është shkujtë edhe këtu dhurat për ju, Baby Boo. është një magnet. Është një magnet ku mund është me vu foton e fëmijës. O, të taruj këtë shumë e bukur. Ndërko këtu janë reklama, falinderit, okej, ndërko këtu janë reklamat e tyne, edhe fotot edhe punime që ata kanë bë. Shumë të lezeqme. Okej. Wow! Oh, so fantastic! Wow, sincerisht! Kjo është fustani, besoj se do të duket mirë. Oh, shumë nice, është shumë i frymë, edhe kjo më pëlqen sepse ka atë volumin e vetë. Edhe mbrapa, është vetëm rrjetet. Edhe paska këtë pujën këto shumë të lezeqme. Ndërko, kjo është punimi për para. Sinqerisht jam dashuru me shikim të parë me këtë fustan, më ka pëlqye absolutisht shumë. Edhe jam shumë e gëzuar që e kam marrë, edhe që du të mbesin një kujtim shumë i bukur për Amelien kur ajo të rritet. Ndërko, këto putës ja kam marrë në Gjermani, ja kam marrë. Sepse kutë nuk është shumë e kolloj që më gjithë ma gjithë më në rësohet. Kjo
thjesht në masa 20, në më 20, e ka marrë krejt thjeshta dhe në formë këpuce. Këto këpucet i ka marrë për tek celebrimin në kish, gjithësi nështa, sepse tek kisha do të ketë një fustan tjetër, ndërko tek festa do të ketë një fustan tjetër. Por atë fustanin e kish nuk e kam ala, sepse ja ka bëllë ratë në nisha, bashkë me disa aksesor tjerë, kështu që nuk e kam për momentin, atë në tashini nuk shta tek video e festës. Ndërko, diqa tjetër që kam jam forfetit, kam marë 25 co, sepse dua që të kejt nga një për familje, edhe jam këto konfetit këto. Janë shumë thjeshta dhe janë shumë të lezeqme, por unë fakt kështu i kam porosit, i kam dash vete me bomboniere, po kur më pyti ajo gruja se si i don, më pyti nëse i dua me Ferrero apo vete me këto, edhe nuk isha dëshirë me Ferrero, sepse tamam kuptimi i konfetive janë bomboniret, ose edhe amelsin e tjera për në përgjithsi me qa ka bëllën bërë vete me bomboniere, ato tamam. Që që kisha dëshirë vetëm më bombonjerë që tjene të mandë më nëmërën asaj tradicionale, se themi, por pas ka nërë shumë bosh, duke si kur janë shumë bosh, dhe të gjo nuk e përqelë të ndrejtën, nuk e disha, sepse po ta disha të kisha fanë, të kisha pagu diqka më tepër, që të pakën bombonjerë të vinë, që të pakën kutia të vinë pak më e plot, dhe po këtu duke si kur mundon bëqa, por nuk e di, në është arashtë dhe fajem që nuk i kam thonë. Gjithsesi, detajet janë shumë bukur në pëlqej. Kena shkruajt gëzuar pa gëzimin dhe ditëlindjen Amelia bashkë me një kryq të vogël. Edhe kjo pupla, edhe kjo ruaza këtu, tip perle, më pëlqen shumë. Duke diçka shumë e thjeshtë. Diçka tjetër shumë të lezetshme, e cila do të mesin edhe kjo një kujtim. Mua më pëlqejnë shumë gjëra që mesin kujtim edhe i përkasin një rasti. Është ky emri këto. Është shkruajtur me polisterol, është shkruajtur Amelia. Këtë si sa duket, shpresoj që duket mirë. Është gjithashtu, kjo foto ja këtu, këtë foton e kam zgjellur, është një nesh, është Mickey Mouse, edhe është një kek i vogël. Më pëlqeu shumë, më duk shumë interesante edhe për sa i përket edhe rastit, edhe gjithashtu emri i saj. Këtë do t'a marrë dhe do t'a bajt pjesë të dekorit. Një tjetër odorat që ka nga hippie, ka në Gjermani në fakt, por unë e mora që t'a venosi këto. Përsa i përket pushimeve të andit, ditëlindja Amelias dhe t'akojmë gjithmonë këtu në Shqipëri, ose në pushime, ma mirë themi. Edhe i ka një odorat e personalizume, ku këtu janë dy ngjitse që është shkruajtur Amelia, me ngjit në biberon, ose nuk e di dikon, varë të mund në gjitë, më ka arë gjithashtu e shkrujton, gjermanisht. Alles gut, zum Geburtstag, Amelia. Atëherë, ka arë gjithashtu edhe litari për me në gjitë. Unë të vej Amelia, alles gute, zum Geburtstag. Alles gute, zungë dhe përstak, Amelia. Në përgjësi, nga hipi marëm shumë dërata, me të vërtit, konarë shumë gjona, edhe më pëlqen kjo gjona, sa do që mund tjetë një luge vogël, ose mund tjetë një kuti për qumshtin, ose një kuti për ushqime, si kur të bëjmë një shumë mirë. Në fakt, në Gjermani, nga disa app që përdoren, si Rossmann, ose DM, ose hipi, merën shumë dhurata që se ti përdore aplikacionin e tyne online, unë e kam përdore me të vërtet shumë dhe kam marë shumë dhurata cilë tashmo janë të hapëna dhe janë të konsumume, por nështë anë një herë tjetër që të kemë dhe një dhurat më në me jo të regua. Këtë ishën përgaditit e fundit për fesën Amelias, cilën me zi po e prezin, e kam thonë 100 herë dhe 100 herë po dhe më deri ditën që të vinë. Shpresoj që çdo gjë të shkojë mirë, shpresoj që edhe ju të jeni mirë, shpresoj që pushimet tuaja të shkojnë sa më mirë dhe sa më bukur. Shpresoj që ky video t'ju kenë pëlqyer dhe shpresoj që krejt përgatitjet e mia t'ju kenë pëlqyer. Uroj që t'ju kemë dhënë edhe ndonjë ide ndoshta për festat tuaja. Jam munduar që t'jem sa më detajiste edhe t'i shfaq krejt ato përgatitje që kam bë. Besoj se të qina tek video e radhës që do tjetë video e festës, shpresoj që t'jeni sa më mirë dhe kaloshi pushime dhe ditë sa më të bukra edhe të frejsa gjithashtu. Mua, pashim!